Partia për Veprim Demokratik po vazhdo në mëtej me tubimet e saj parazgjedhore me banorët e bastive lokale. Ajo tubimin e saj parazgjedhore mbajtja dhe me banorët e fshatit Zhunic. Këtë tubim parazgjedhore mbajt në shkollën fillore të këti fshatit e praneshën e këtë tubim, ishin antarë aktivisë e simpatizantë të kësaj partije. Të nderuar pjesëmarrës, mi si kene ardhë në tubimin parazgjedhore për zgjedhjet parlamentare të 16 marsit. Më lejoni në fillim që u falemdoj për kontributin që keni dhënë për grumbullimin e nënshkrimeve. Ne gjithë e dim se vetë formimi i partive politike në kupton pjesëmarrjen aktive në zgjedhjet në të gjitha nivelet, si që janë lokale, si në ato përshkrim nacional, po ashtu në ato parlamentare. Zëri ynë duhet të dëgjohet në parlament. Ne nuk duhet të mërmi me njerëzit që thonë se nuk i pranojmë zgjedhjet parlamentare. Dhe në këtë mënyrë e pengojnë shtetin e Serbisë edhe në nivel lokal veprohet në bazë kushtetutës dhe ligjeve të Serbisë. Prandaj bojkotin e bëjnë vetëm për interesa personale. Prandaj juftoj që më 16 mars të merrni pjesë masovikisht duke rrethuar numrin 19, sepse është momenti për të vepruar. Në këtë të bimë parazgjedhor në fillim foli në pikat të shkurtëra kandidatja për deputete në parlamentin e Serbisë, Ardita Sinani. Ju përshëndes për zemërsisht, unë tash do të lidhe në atë në rolin e femrës e kyqur në PVD. Unë si femër, po dhe të gjitha femra të inkuadruar në subjektin ton politik, në kuadrë të Partisë për Veprim Demokratik, kanë qenë, kemi qenë, jemi të çmuara, të privilegjuara, jemi të vlerësuara dhe unë dihem e kënaqur që jam pjesë përbërëse edhe listës zgjedhore, andaj ju kisha ftuar të gjithve dhe të angazhojmë sa më shumë, sidomos e ftoj gjinin femërore që të marë pjesë në zgjedhje, që t'inkuadrohet në më shumë në të gjitha strukturat e Partisë për Veprim Demokratik, sepse edhe po ashtu, edhe pse kemi qenë të privilegjuara, të çmuara, të ndryshe, ne edhe si femra kemi dhënë kontributin ton, e kemi dhënë sakrificën ton, shpesh herë kemi ra në situata të pakëndshme, të pavolitshme, shumë raste ndoshta dhe jemi ofenduar, jemi çmuar, jemi kërcënuar, por kemi dëshmu se ne kemi dëshirë, kemi forcë dhe të veprojmë dhe tash për tash juftoj sidomos gjeni femrore që të inkuadroni më tepër dhe të merrni pjesë, është momenti për veprim. Andaj, më 16 mars, juftoj të gjithve, të gjitha strukturat, të gjitha aktivistët, të gjithë simpatizantët e Partisë për Veprim Demokratik, që të votojnë për të drejtën legjitime, që të dëgjohet zëri ynë, se për mes zëri të përfaqësuesve tanë që janë në listën duke u përfshirë nga kryetari nën kryetari, ne e kemi më të lehtë, sepse ne zëri ynë dëgjohet të pjestart e listës dhe andaj edhe zëri ynë do tjetë me i përfajsuar. Êshtë momenti të veprojmë dhe juftoj që masovikisht të votoni më 16 mars. Falënderit shumë. Më pas fjallin e morë dhe bartës i listës zgjedhore për deputet në parlamentin e Serbisë Riza Alimi, zotëri Alimi foli për elektoratet e ti për rëndësin e këtëre zgjedhë dhe për ato partit e tjera, të cilët i thanë jo zgjedhëve parlamentare, ku si pas Alimit, me bogëtimin e këtëre zgjedhëve parlamentare dhe të vështërsoj dhe më shumë gjegjën e shqiptarëve të luginës së Preshevës, qka si pas Alimit më mirë të flasin ne për vete se sa të flasin të tjerët për ne. Përshëndetje për zemër ta, është knaci që për sëri po takohemi në Zhunic, për të elaboru një program, një strategji të zgjedhjeve parlamentare të caktuara për 16 mars. Dhjet zgjedhjet parakoshme, por është një moment i posaçëm. Kemi të bëjmë me një periudhë specifik. Dhe në këtë periudhë specifike, edhe po të mos kishim pas dhe tash organizim të pavarur politikë të shqiptarëve, do të ishte e domosdoshme tash ta filloj. Dhe kjo të regon vetë vetiu se kem të bojmë me një zbrazje luginës Preshevës. Ne e patëm atë zbrazjen, apo të thushë edhe një pastrim etnik gjatë luftës, me njerë pas luftës.
edhe asaj në Kosovë, për dhe mandej në periudën 2000-2001 nuk jenë preshemës. Po ta shtetjet edhe ajo që ne e pe kemi edhe mundësin deri tash një apo dy deputet, kër e thëmë këte e kom parasyshat periudën pra prej vitit 90. Ne e në periudën 93-97 edhe i kem pas dy deputet, një i PVD-s, një i PDSH-s. Ma ndë e dini e kem pas pauzën 2000-2007 pa përfaqësues, edhe kjo periudha 2007 deri tash. Në start e di, sa herë ju kum drejtu Ministri të Arsimit, se Ministri Arsimit nuk e ka iden për problemet që i kanë shkollat në Gjuhë Shqipe, Preshev, Bujanoc, Medveqë. Asë që kanë dit, a ka tekste, a s'ka tekste. Që zhvillohet mësim, qëfar probleme kanë. Edhe kështu ka qenë. Tu shku kua tash, pas formimit Shqirit Nacional, mas një hupëm, 7 vjetë i kemi. 7 vjetë shqiptarë këtu kanë bo debate shterë, a na duhet, as na duhet Shqirit Nacional. Dilshin do të meqëm, të ishin, na duhet Shqirit Nacional, ama i mirë feltë. Kure ki populatën me këtë gjendje të shtirë ekonomikë, me këtë gjendje të shtirë socialë, edhe e ke marë përgjësin me uheqë këtë populatë, si kryetarë komunë. I pari do t'ish dash mu konën, me thonë ka dalë, unë vetë, me kompetencët që i kom, me kompetencët që i ka pushteti lokal në kryetë cilit jam unë, s'po muj mi zhjithë të problemë. Se edhe kur këtë botë, vetë pushteti lokal, s'ka forës mi zhjithë, kur ka këso problemet më dha, kjo populate jona. Ka ndo shtete edhe ka ma shumë dorë komuna, shumë atepër. Ama me këto kompetenca këtu, me këto kapacitete, edhe financiare, edhe njerëzore, s'ka shansë gjithë të probleme vetëm pushteti lokal me zgjithë. Edhe vend se me qelë u, me thonë, ka dalë, na vetë s'po mujë, po shumë njerëzore me kërkun bimë. Pi ku i din? Po pi atyre që janë më nalë. Parët, fondet kresore, ku janë? Në qeveri. Po edhe me këshyrë halë. Asë një investim së në kishë bo. Komune e Preshevës. Asë një rrugë së në kishë në asfaltu, mësë më konë mjetët e trupit kërdimës. Ku i tjënë ato? Qeveris. Ku i shvendosë ato? Parlamenti Republikanë. E cili moral është tash? Që po hinë pushtet lokalë, për nërton temelin e shtetit, edhe kur për duhet me shkue të kulmi, jo për thu se këtë ngrehin, apo këtë strukturën se pranoj. Ti ja si pranon gjitha, ja i pranon gjitha. Se gjitha jënë me të një të të ligje, me ligjet që bjën parlamentin e servisa. Edhe tash për thomë, do t'i shkone moralshme që të partë me dalë për këto zgjedhje, ata që e kanë pozitën, ata që e kanë përgjësin, ata që janë të uvheqë këto 4 vjetë, këtë komunë. Mirë po, ata ta shka po dalin, po thonë, jo, na mërëm pjesë për shtetë lokal, na mërëm dejtër me qeverisme për shtetë lokal, na mërëm dejtër me ndajtë tenderët, ama, qka, s'po jemi të interesum për në shka banalt, apo, nuk po dojmë me marë në një zgjedhjet nivellit më të lartë që e pranon këtë botë. Kur po botë këj monitorim, edhe do të detyrohet Serbia jo vetëm formalisht, po esencialisht, mi pranu vlerët evropiane, edhe mu demokratizu, pse, rrallë parë për interes vetë, ama atëre, pa tjetëre, ka dhe mi plëcu edhe drejtat e gjithë qytetarve, në këtë rast edhe të pakicave, për një që është interesant, drejtat edhe të pakicës shqiptare në luginë Preshevës. Dhe kjo modeli, na me dalë tash, mas 24 vjetë, hala mu hongër me këto deklaratët, votoni për këtë parti se na ju qojmë Kosovë, na ju bashkojmë me Kosovë, u bënën bajatë, po miren po jenët politikë, po miren votët, po harrohen, a petë për përzdytët mas 4 vjetë, apo për strete, a për skatre, a për saherma, u bënën tepërt, a Tirana për të thotë, s'ka ndryshim të kufive, Prishtinë, në thënë, para dy jave, fshine, fshine pimendjes që ka ndryshim të kufive. Po
Po jepni zor, realizoni drejtët aty ku jeni. Sigur që në thoi sërbë Kosovë. Mirë po, është koha kur në këto punë, edhe pa tjetër duhet, edhe të zgjidhen, edhe këto situata të normalizohet. Edhe unë përshëtoj të ashtë një pyetje kështu shumë normali. A i këni pa ju, në këtë gjyqin që e mbëllën, katë të rojtarë vinë për vrajës. Thu se s'ka njerës që i plëtsojnë kushtet më ka rojtarë një objekti. Apo vinë për vrajës. A merë në anaseltas. A sa tjerë vinë. Unë i vesh rojtarë, katë të rojtarë gjyqit për përmendë. A sa tjerë vinë, jëmë pa numër, anë i më bujanat sa në më shumë. Po edhe më preshjellë, shumë punëtor tjerë ka që të vinë për vrajës. Apo sërpi bujanat se të vinë preshjellë. A nani në vrajë, a vrajë o qendër e rrethit. Na të rrethë na e minë 25%, më spakti. A na të rrethë jonë, si të mirësh, krejtë shkallë të dyta, edhe të policisë, kjo këtu e dinisë thamë me shka kam vetë, stacioni policisë, drejtoria policisë është në vrajë. Gjykata për këtu shkoj në vrajë. Edhe monitoringun më të malë faktorit nërkomtarë në historinë e Balkanit. Edhe nëse tash nuk jemi aktiv, nëse tash nuk veprojmë, atëre vetë marim përgjësim, vetë marim fajnë, vetë dëshmojmë se nuk jemi politikisht pjekur. Po, mas 24 vjetë të organizimit edhe të veprimit pavarur politik, e thash, u dash me marë këtë përgjësi, do të qojmë derin fund edhe jo mi bindun se këtë që ka përbojmë në tash me 16 mars, në zgjedhjet tjere parlamentare, partit tjera kanë mu bëtë sopa, sigur që shumë bo në vitin 92 në vetor, mas kanë bojkotu në qershor, mas 6 mujve ju mu bëtë sopa. Kanë bojkotu e 90-ën, 92-shin ju mu bëtë sopa. A e dini që e kemi hup deputetin 92-shin. E fitum, Beluli fitoj 2 vjetë e pare. I prishim Miloševićin zgjedhjet. Qka bonëm atëherë? A e dini qka shukon situata? Dull për dëshëja, edhe pse ishte kategorikisht 2 vjetë për para, ishte tradhtitë e për medalë zgjedhje, dullëm edhe qitën kandidat kryetarin e nëndegës për vëdës në Tërnocë. I murëm një 4500 vota atër në Tërnocë, na i murëm 7, atë edhe një 1000 vota që tërka, 5500. Na i pa të marë 17250. Tjetë një përfaqësu si luginës në parlament. Kjo është detyra jonë, kjo është obligimi jonë, edhe unë ju uroj sukses në gjithë. Pava, data do vazhdoj dhe më tej me të bimet e tyre para zgjedhore, për zgjedhjet parlamentare 2014.